Küvet na zonë të mbyllur brenda. Për me kuptu se dashnia hap dritare që nuk kanë qenë më herët aty. Dritare që sjellin jetë, gëzim, shëndet e kujdes, duke shëndrit me bardhësinë që ju dha jetë për vite me radhë. Dhe kështu do të vazhdojmë përjetësisht. Drena, dritë në çdo shtëpi.